Çështjet e pronësisë kanë krijuar mjaft probleme në zonën e Bregdetit Jugor të Shqipërisë. Në komunën e Lukovës, zyrtarët vendor thonë se do të ndërmarrin një projekt për regjistrimin e titujve të pronësisë. Sipas tyre, kjo do të nxjisë shumë banorë që janë larguar në emigracion të fillojnë të interesohen më tepër për pronat e tyre. Korrespondenti i Zërit Amerikës Raymond Kola ka përgatitur kronikën në vazhdim. Problemet e pronave vazhdojnë të mbajnë të mbërthyer zhvillimin e zonës bregdetare në jug të Shqipërisë. Zyrtarët vendor këtu në komunën e Lukovës thonë se do të nisin këtë vit regjistrimin e titujve të pronësisë. Kryetari i komunës së Lukovës, njërës prej komunave më të mëdha të Bregdetit, Vladimir Kumi, thotë se projekti i regjistrimit të titujve të pronësisë është mbështetur nga OSBE. Ky projekt thotë ai pritet të japë fund tendjes së banorëve për të regjistruar pronat e tyre. Ne nëpërmjet organizmave ndërkombëtare, nëpërmjet OSBE-s jemi duke iniciuar një proces të regjistrimit të pronësisë. Është arritur të firmoset me Ministrinë e Drejtësisë një memorandum që për vite të tëra nuk mund të arrihesh dhe shpresojmë që brenda shtatorit të fillojnë regjistrimi i titujve të pronësisë. Dhe nëse Bregdeti ka sot banor rezident rreth 3 apo 4.000 banor, së shpejti këtu do të kemi mbi 10.000 banor që janë banor të regjistruar të Bregdetit. Zoti Kumi thotë se pikërisht prej moszgjidhjes së çështjes së pronave një pjesë e madhe e popullsisë ndodhet në emigracion. Mungesa e banorëve, thotë ai, ka bërë që presioni si ndaj qeverisë qendrore dhe ndaj organeve të tjera të jetë i zbet për zgjidhjen e kësaj çështje. Menjëherë mbas viteve 90 shumë njerëz këtu larguan për në emigracion dhe presioni apo trysnia ndaj qeverisë qendrore gjithmonë këtu ka qenë e ulët në lidhje me çështjet e pronësisë. Sepse njerëzit duke jetuar të përditshme në emigracion kanë harruar ato problemet më të rëndësishme të vetat për regjistrimin e pronave të tyre dhe për zhvillimin e pronave të tyre. Kryetari i komunës së Lukovës i rikthehet konfliktit për gjirin e Kakomes, ku një kompani private po investon për ndërtimin e një fshati turistik. Gjykata e Pelit e ka njohur këtë sipërfaqe si një pronë shtetërore, ndërsa banorët e fshatit Nivic pohojnë se ajo është tokë e tyre. Bregdeti po vuan, thotë zoti Kumi, nga mohimi që u bëhet aseteve të vlefshme të tij. Domethënë Bregdeti po vuan nga mohimi që u bëhet pasurive dhe aseteve të vlefshme të tij. Dhe jo vetëm pushuesit shqiptar, jo vetëm pushuesit e huaj që do duan të vizitojnë Bregdetin dhe që mund ta shohin nëpërmjet kësaj gujde turistike që ne kemi botuar, por edhe vetë banorët e zonës nuk mundet ta shijojnë më këtë bukuri. Unë kam këtu një fotografi të datës 6 janar të këtij viti. Është djali im dhe fëmijë të tjerë të fshatit Nivic që hidhen për të marrë kriqin në Kakome, në det, në 6 janar. Në 9 janar Kakomea është e pushtuar. Njerëzit nuk mund t'i afrohen. Një prej bukurive më të vlefshme të pellgut Sarandës. Pas miratimit nga qeveria shqiptare të një programi për menaxhimin e integruar të Bregdetit Jugor, i cili sjell krijimin e standardeve urbanistike, trajtimi i çështjeve të pronësisë qesin nga problemet më delikate të zhvillimit të zonës. Nga njëra anë shfaqen kompleksitete të mëdha lidhur me dokumentimin e pronave dhe nga ana tjetër interesat e grupeve të mëdha të biznesit që e shohin këtë zonë me mjaft lakmi për investimet e tyre. Për Zërin e Amerikës nga Saranda, Raymond Kola.